Dë persona që ruanin makinerit e firmës në kacinar të mirtitës janë dhonuar fizikisht, ndërsa 4 automjete janë djegur. Firma ku ka ndodhur në gjarja, pritë të ndërtoj hece në këto zonë, kjo është pista kryesore ku poheton aktualisht policia për këto në të rëndë. Burimet bënë me diesë është të shtruar dhunë dyrojeve të makinerive, të cilet janë dërguar në spitalin e rëshenit për ndimi eksore, dy personat e dhunuar kanë bëritur në urgens me fraktura në trup, nërsa fatmirësisht ndodhen jashtë rezikut për jetën. Burimet policore konfirmojnë faktin se dyrë në këto momente nuk kanë bëritur asë një kazim nga nga dy personave që ranë prej dhunës në mirë ditë. Banorët në këtë zonë prej disa kohësh protestojnë kundër dërtimit të heceve në këtë zonë.